Ok, përshëndetje miq, mirë se erdhët në këtë emision të radhës të Mjedisit TV. Aktualisht jemi praktikisht tre burime të ndryshëm nga vende të ndryshme dhe jemi mbledhur për një situatë shumë të rëndësishme që tashmë të gjithë e kemi të qartë dhe është ajo e teceve lëndrues që pritën të vinë nga momenti në moment në gjirin e Vlorës. Në linjë të drejtë për drejtë kam lavdosh për unin, ambientalist që e keni me cilin jeni hasur disa herë edhe në emisionet e mëparshme dhe gjithashtu kam një aktivist tjetër të rëndësishëm i cili ka dhe drejton gjithashtu një shoqat në Mosga Bohem, pra është shoqata ambientaliste e Zharzës, apo jo që ani? Okay. Zharza është emri i organizatës. Zharza është, okay, Zharza është emri i organizatës. Që ani, do të anis direkt me ty, duke edhe po, më falë se po të referohem në mënyrë të drejt për drejt, po duke qënë se jemi në një situatë që duhet, na duhet të gjithë pak këshu, komunikimit drejt për drejt. Kështu që, atëre, çfarë doja të pyesja, është gjë e parë që duha të pyes, është kjo, duke qënë se juve jetoni në një, pra në një zonë që njëhet që është, ka, le të themi, qasje me naftën. Doja të dija këndvështrimin tuaj personal lidhur me çfarë do të thotë të kesh naftën afër, pra në zonën që të rrethon. Dhe si mendoni që juve që mund të ndikoj kjo prurje e këtyre teceve lëndrues në Vlorë? Neve para pak ditësh me zotin Ferunë kemi një takim informues që u bën në qytetin e Vlorës për të tecë lëndrues që do të sjellë qeveria. Për neve është një lajm shumë i trisht, se neve kemi besuar dhe e dim çdo të thotë një pajisje që punon me naftë rënd ose mazut. Nafta e rënd do të shpret në gjuhë teknike. Është them është i trisht për Vlorën, është i trisht se vendi ku duam ta instalojmë ta, vendi ku duam ta instalojmë ka impakt direkt në mjedis. Sot për sot Vlora është pothuajse një vend i virgjër për nga ndotja në atmosferë. Ne jetojmë në një vend këtu që po e vujmë shumë. Bile kemi dhe nga këto djegët e natës së rendeve kemi dhe përvojë të hidhur. Kemi patur një rast këtu me një kompani të huaj të naftës, ku vënë një kadaj të stërmadhe, të themi, e vënë në punë dhe ajo pati një impakt të paparë, po dhe jetën e pati shumë të shkurtër se reagimi që i momentit, që një reagim i menjëhershëm, i shpejtë, edhe bëm të mundur që e ndaluam të ndotjet masive. Në qartë. Dihet tashmë djega e naftës së rendit që do shëroj gazin karbonik CO2-shin që është shumë irritues, shumë ka impakt direkt në shëndetin e njerëzve. Është një lajm i zi për Vlorën, për atë komunitet që jeton atje. Ne do bëjmë çështë mundi, bëjmë thirrje shoqërisë civile, të angazhohet me çdo kusht, të vë të gjitha energjitë në punë, të bëjmë çështë mundur që të ndalojmë këtë keqje që i kanoset vendit tonë. Saktë, dhe kjo në fakt është pikrisht një nga gjërat që po shohim tashmë është që njerëzit nuk e kuptojnë se çfarë ndikimi do ketë. Pra nuk e kanë të qartë ndikimin që do ketë. Dhe nuk e di për shembull në këtë zonë puna jonë, është puna jonë për të sensibilizuar. Eksakt. Po, se cilat janë pasojat? Në këto zonat e naftës ka pasur për shembull pra sipas edhe eksperiencës përvojës që keni pasur juve, keni parë njerëz dëme shëndeti të lidhura apo ka qenë kohë relativisht e shkurtër për të evidentuar raste të tilla? Që është vërtet të parasi që të përmenda pak më parë që e afat shkutur, ajo kaldaj nuk punuaj më të përse 6 orë, se që e reagimi me një heshëm, po këtë dhe vojë që punuaj intervale, edhe pasojet janë të renda. Në pjellë ku neve jetojmë, ka mjërë në rritë shumë numri i kancerit. Shka ku janë këto djege, këto shërimet e gazave në atmosferë, emetimet e gazave. Ndaj po them që ai popull atje nuk ka dhe informacionin e duhur, neve në linë për detyrë që të bëjmë çështë mundur në takimet informuese cilat janë pasojat e këtyre gazave.
Përse fillimisht, mund të adurosh të jetë viritime, do më në djegje sysh, djegje fytit, gjitha këto, mirë po pasojat janë më të rënda. Më të rënda, po jetove mbi 3 muaj në një ambient të tillë, dihet pasojat pasaj. Organizmi me i dobët për që a formë kancerin direkt. Pra, në fakt jemi duke diskutuar për 600 ton naft në dit. Ky është parashikimi. Djegje 600 ton naft në dit. Pra, nuk e di si, pra, ndoshta është e vështirë për tu imagjinuar se çfarë ndikimi do ketë kjo, në mënyrë të drejtë për drejtë. Nuk e di, unë, këtu në unë shikoj, edhe reagimin e qeverisë, shikoj një reagim të vagët, nuk kam marrë një takim në komunitet, të flas me komunitetit të ulet të bazë, të marrë me mire, mi pa ta thjesht, japin ca urdhra verbal, edhe mu. Para pak ditësh shpreh dhe vetë kryeministri që mbas pak ditësh ta brenda muajit gusht ta neve ta vëmë në punë ta tecin lundrus që bota ata e përdor për pak ditë e përdor domethënë ai është tec për emergjenca. Nuk është tec domethënë stacionohet nuk e di se çfarë kanë se si mund të identifikojë kjo qeveri këtë katastrofë. A ke një mesazh konkret për t'i dhënë patriotëve vlojnjatëve në këtë rast? Ka diçka që do duash t'i thuash praktikisht në këtë rast? Po. Zoti Lavdosh e di fare mirë se ka qenë me, më thuaj, po me aktivistët për mbrojtjen e gjirit të Vlorës. Që një zej fuqishëm, Lavdoshi ka ngel, pothuajse në edin fare mirë, çfarë ka bërë bashkë me shok, jo vetëm Lavdoshi, ndaj uroj që edhe grupimet e organizatave të shoqërisë civile të rimblidhen edhe një herë, si kundër mblodhën për mbrojtjen e gjirit të Vlorës, dhe uroj që e njëjta gjë dhe them se do ja dalim, me pak ngulje them se do ja dalim. Pa diskutim. Të trokasim tamam në portën e duhur. Pa diskutim. Okej, okay, atëherë ndoshta Lavdosh, a ke një koment lidhur me situatën ku jemi aktualisht dhe duke qenë se po afrojmë dita ditës gjithmonë më shumë drejt prurjes së këtyre tezeve lëndrues në Vlorë, pra në mos gabojmë parashikimi është që do vinë në datë 15, pra si është situata, çfarë komenti ke lidhur me situatën, çfarë do të ndash me njerëzit në këtë moment, specifikisht? Situata është, nuk ka qenë asnjëherë tjetër, kaq delikate, për faktin se akoma njerëzit i duket thjesht një imagjinat kjo, ndërkohë ku kjo është një diçka që po ndodh. Dhe aq më tepër banorët e Vlorës, të cilët nuk janë mësuar me këtë proces të djegjes naftës, por unë do t'i përsërisja atë që e kam përmendur dhe herë tjetër që këtu jemi para një situate që do digjet aq naftë sa po të krahasojmë me 200 dum-dum apo traktora, më falë, jo 200, po 2000, kam bërë një llogaritje në një minutë të kalojnë 2000 traktora në rrugën Vlorë-Skelë. Ka që është ndodhje, imagino 2000 traktora në 1.2 km rrugë të qarkullojnë bënda një minute. Natyrisht, efektet në shëndet janë tashmë të konfirmuara nga historia njerëzore prej dekadash. Dhe prandaj ka dhe standarde të bashkimit evropian që pranojnë vetëm një minimum të domosdoshëm të ndotjes. Aktualisht, me këto tec lundrues, ne jemi në situatë që nuk respektohet asnjë nga standardit e bashkimit evropian. Janë të gjitha jashtë standardit, komplet. Për këtë ne kemi dhe prova. Dhe që doja bëjmë të qartë publikut të sapot tjetë e mundur, shumë shpejt doja bëjmë të qartë publikut të Vlorës. Nga anë tjetër, ne duhet të jemi shumë të predispozuar si qytetar për të reaguar për këtë çështje dhe unë besoj se kjo do të ndodhi
Nëse nuk ndodh në ditët në vijim, kjo do të ndodhi shumë shpejt, për arsye se do të jemi para një situate më të vështirë ku ndoshta teci do arritë të penetrojë në gjirën e Vlorës, meqense unë besoj që do të ketë mbrapsh, do arritë të penetrohet, ndoshta të instalohet, ndoshta të provojë një ditë dy ditë, po ashtu siç tha Qaniu, kur vlonjat ta kuptojnë se çfarë problemi do të kenë, atëherë do të fillojë një revolt masive për të gjë, gjë që normalisht ne duhet të parandalojmë këtë gjë, duhet të marrim masa që kjo mos të agravohet, mos të ndodhi një revolt në momentin kur gjërat janë kaq evidente. Çdo parandalim vlen shumë, edhe nga ana ekonomike, edhe nga ana mjedisorëve. Kështu që mesazhi im është që të reagojmë sot, pra të bëjmë diçka sot si qytetarë, qoftë edhe një like, një share në, për të informuar publikun, vlen shumë. Dhe natyrisht duhet të dëmë mesazh qeverisë, sa më shpejt e mundur, duke ardhur qytetarët të mbledhur bashkë për të dhënë një mesazh në mënyrë të përbashkët. Faleminderit. Pazisojem. Faleminderit Lavdosh, faleminderit Qani. Ky është një moment kritik, çdo gjë që kemi, pra çdo veprim që bëjmë është i rëndësishëm. Siç e tha Lavdoshi, çdo share, çdo like, çdo koment ndikon edhe qoftë edhe në algoritmin, minimalisht në algoritmin e Facebookut në mënyrë për ta shpërndar sa më shumë këtë informacion. Qani, përpara se ta mbyll, a ke diçka të fundit që do të ndash me njerëzit dhe e ke të rëndësishme ta komunikosh? Po. Unë desha të thosha që reagimi do tjetë një reagimi fuqishëm, po reagimi vjen në përmjet duke i informuar se çfarë po ndodh. Sakt. Se nuk kanë informacion njerëzit, e kupton? Sot, do më thonë, para pak ditë, shfori vetë kryeministri që brenda muajit neve do instalojmë. Mm-hmm. Mu duk pak, se edhe kur në takimin e radhë që ishim me Lavdoshin në Vlorë, lajme jo të konfirmuar ishin që te që ishte disu nga Bangladeshi, i bje që pas ka qenë shumë e vërtet. I bje që pas ka qenë shumë e vërtet. Qeveria e pasama shumë se seriozisht, po. Ndaj edhe shoqëria civile duhet të jetë më aktive, më organizuar. Do të thosha, më pëlqeu grupimi i organizatave shoqërie civile për mbrojtjen e gjirit Vlorës. Uroj që të njëjtë rezultat të presim. E dhanë, do më dhe impaktin e patin, që impaktin dukë shumë, i ati reagimi. Se sot Vlora do kishtë tre tece, po fat që edhe një që e bën, a i sot nuk është funksionar, nuk punon. Sakt. Fat i ma. Pra të banor atje. Pa diskutim. Shumë faleminderit Qani, faleminderit për kohën, faleminderit Lavdosh, shumë rëndësishme që jeni këtu dhe po ndani me njerëzit informacionin e duhur, dhe shpresoj ndoshta të shihemi në emisionet e ardhshme për të ridiskutuar çështje të reja apo lajme të reja rreth çështjes në fjalë. Ju faleminderit, së bashku shihemi në emisionin e radhës. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Faleminderit. Si televizion i ri social. Faleminderit gjithë.